pas një ndërhyrje, sa kohë duhet për rikuperimin, për të rikthyer në punë, jetës normale? Pas ndërhyrjes së rinoplastikës, po ju shpjegoj pak a shumë procesin se si funksionon. 2 deri në 3 ditë mbahen tampona në hund dhe pas 7 deri në 10 ditësh shiqet tallçia dhe fihet. Kështu që pas 10 ditësh pacienti mund të rikthehet aktivitetit normal, aktivitetit të përditshëm që bën me disa limitime fizike, le të themi, menjëherë mbas 10 ditësh. Por duhet kuptuar që shërimi pas rinoplastikës në vetvete është një proces, pra nuk mbaron në atë 10 ditëshin mbasi hiqet tallçia. Hunda vazhdon pëson ndryshime 4 deri në 6 javët e para më të dukshme, sepse bie edema, ndonjë asimetri e dukshme, fillon edhe zvoglohet. Kështu që procesi i shërimit të hundës mund të shkojë 6 muaj deri në 1 vit dhe ne mbas 1 viti jemi plotësisht të bindur për rezultatin që kemi arritur dhe nuk presim më të shohim ndryshime në hund.